Hajde. Vajet. Je ka she. Si të mshenu e ka. Hajde. Gjasht. Rinori! Nja. Aji, je ka kështë. Hajde dhe nja dy, hajde. No. Po ti je të këqyr, unë e poshë që je të këqyr. Po që shumë të këqyr si të mshel. Jo, je të këqyr. E qysh? Po se di, po je të këqyr. Se me bone kështu kër e mshel fa dore. Je të këqyr, ik.